Përshëndetje miq të dashur të emisionit Ju flet Prishtina dhe mirë se po takohemi edhe në edicionin e ri të emisionit ekskluziv të kryeqytetit. Sot do të mësojmë se kur do të përfundojë së ndërtuari rruga në Kibe Kelmendi në kryeqytet. Kemi përgatitur edhe kronika të tjera si dhe kemi rubrikën Eci nëpër Prishtinë. Në 10 ditë punë e kompania Gërlica ka kohë për të përfunduar ndërtimin e rrugës në Kibe Kelmendi, ndonëse është kontestuar nga organizata Avonet, operatori ekonomik, i cili ka fituar tenderin, komuna e cilëson se gjithçka është në rregull me dokumentet e tenderit. 50 familjeve të cilat banojnë në lagjën fusha e pajtimit u ka skaduar kontrata 10 vjeçare për shfrytëzimin e banesave sociale. Komuna ka krijuar një komision për vlerësimin e gjendjes e më pas do të vendoset në kuvend për fatin e familjeve. 80 deri në 100% të shpenzimeve për mbjelljen e grurit do t'u paguaj bujqve komuna e Prishtinës. Drejtori i bujqësisë Plator Gërdovci thotë se kjo po bëhet për të shtuar kultivimin e kësaj kulture në Prishtinë. Në subvencionim do të përfshihen bujqet që mbjellin nga 5 dhjetari deri në 2 hektar. Familjet me asistent sociale të cilat jetojnë në objektet banesore në lagjën fusha e pajtimit po ankohen se u kanë skaduar afati i kontratave për shfrytëzimin e këtyre objekte. Në kontratë është paraqarë që këta të banojnë në këto objekte vetëm 10 vjet. E çka do të bëjë komuna e Prishtinës me ta, e shohim në vazhdim. Që nga 2012, 50 familje janë të vendosura në këto ndërtesa në lagjën fusha pajtimit. Ato kur u adha komuna, konsideroheshin raste sociale të cilat ka nevoj për strehim që nuk mund të asiguronin vet. Por tash kanë kaluar dhe vjet aq sa kanë pas kontratën për shfrytëzim, të cilën u ka dhënë komuna e më nuk kanë marrë njoftim nga ky institucion se çfarë do të ndodhë. Banorët e këtij kolektivi, përveç gjendjes jo të mirë ekonomike, problem tjetër kanë edhe mos vazhdimin e kontratave nga ana komunës së Prishtinës. Përfundimi i kontratave 10 vjeçare po i shqetëson disa nga banorët e këtyre ndërtesave. Pash Allahin komunës, çati ta që të vjen kam i thon. Çe burri, se 70 vjeçare kanë burrin. Çe djali, i pari kam tal burri, i dyti, djali e treta ona, da shkrepin se s'kam pushkaj, se më pas kam shkuar në vetën shaj. E këta presi një zgjidhje sa më të shpejt nga komuna Prishtinës, që të marrë një vendim që të mos t'i largojnë nga këto. S'kemi as vend banim, as kemi familjar që më dajnë ndi, se me konë që kam, dikun ku të shkaj, s'kisha orë këto, në fillim s'kisha apliku. Por jo të gjithë, në këto banesa janë rastet të cilat ka nevoj për strehem. Banorët e këtyre banesave i thanë televizionit për kamerës se disa prej tyre përveç banimit në këto banesa kanë edhe vendbanime të tjera në pjesë të ndryshme të kryeqytetit. Megjithatë, po të njëjtit thonë se çdo 6 muaj anëtarë nga komuna kanë qenë në vizitë këto. Për çdo 6 muaj apo çdo një vit çështë kanë pa ata të arsyeshme, me këtyr a jemi çta banor, apo a kemi qitë me kontrolë, me qëra dikona, që për dyune problemet e tyna. Drejtoria Pronës bashkë me ata të mirëqenies sociale kanë krijuar një komision për vlerësuar gjendjen e tërën në këtë lagje, e që raporti do publikohet në kuvend ku me shumicë votash do vendosë se çfarë do të ndodhë me tanë, nëse do të vazhdohet kontrata apo jo. Gjatë muajit shtator ka nisur të ndërtohet rruga në Kibe Kelmendi në kryeqytet. Krenar Gjaferi, drejtori investimeve kapitale për mes kronikës të përgatitur, na tregon se sa do të zgjasin punimet dhe kur do të përfundoj së ndërtuari kjo rrugë. Që para dy javëve kanë filluar punimet për ndërtimin e rrugës në Kibe Kelmendi në kryeqytet. Kompania e cila ka fituar tenderin për të kryer këto punë është Gërlica.
Mirpo, si pas organizatës Avonet, e cila monitoron tenderet në institucionet publike, ky operator ekonomik ka bërë dy shkelje ligjore dhe nuk ishte idejnë të fitoj këtë tender. Dy shkelje, edhe të deklarim të rrënshëm, por edhe të keqpërdorimit në prokurimin publik, ka fituar është doshtur të mos ofertoj dhe në këtë rast ka lidh një kontrol, duke mos i qenë i sinqert dhe ka vënë në lajthitje në këtë rast komunën e Prishtinës. Si pas gashit, pronari Gërlica Kompani, Mifail Vogliqi është dënuar nga gjykata themelore Gjilanit me 5.100 euro gjob për keqpërdorim dhe mashtrim në prokurim publik, për shkak se ka paraqitur dokumentacion të rrem për inxhinier të ndërtimtaris pa i pasur fare, për të fituar tenderin për ndërtimin e rrugës viti i Kërleq Kaçanik në vitin 2020, por kjo nuk i ka penguar që kompania përsëri të fitoj tender në kryeqytet. Operator ekonomik edhe pronori i drejtori ka një dënim që për 10 vite të ardhme nuk mund të ofroj apo të aplikoj me tender në asnjë institucion të Republikës Kosovës derisa të kaloj periudha kohore prej 10 vitesh. Klan Kosova ka kontaktuar me kompaninë të cilët janë përgjigjur shkurt se akuzat e Avonet nuk qëndrojnë. Zyra e prokurimit në komunën e Prishtinës thot se kjo kompani ka ofruar dokumentet e nevojshme të kërkuara sipas ligjit dhe kanë qenë në rregull, me që ka ofruar një vërtetim nga administrata tetimore vendit të themelimit të operatorit ekonomik se kompania në fjalë nuk është me vones për pagimin e tatimeve së paku deri në 3 mujorin e fundit të vitit para dorëzimit të tenderit. Tutje pohon se ka dhe dëshmi se kompania nuk është në falimentim ose në administrim të dhunshëm gjyqësor të lëshuar nga gjykata. Zyra e prokurimit ka sqaruar këtë çështje me OE dhe ka vërtetuar se të njëjtit personit në fjalë me aktgjykimin e gjykatës themelore në Gjilan i është shqiptuar dënimi me burgim prej 180 ditëve, i cili me pëlqimin e të dënuarit është zëvendësuar me gjobë prej 5.100 euro dhe i njëjti me datën 14 shtator ka bërë pagesën e këtij dënimi. Ky vendim ka hyrë në fuqi me 14 shtator dhe sipas njoftimit zyrtar të gjykatës themelore në Gjilan, personi i tillë për këtë dënim me gjopë si pas fuqis ligjore nuk ka pasoja ligjore. Pas kësaj kontrata do të vazhdoj edhe më tutje e si pas drejtorit të investimeve kapitale, Krenar Gjaferi punë do të kryen shpejt në ndërtimin e rrugës e kanalizimit. Ndërtimin e rrugës në Kibek Elmendi deri në rrugën e Gjilanit. Pra kjo është pjesa rrugës në Kibek Elmendi cila do të ketë në fazën e parë të punimeve kontrata është dikon 526.000 euro. 120 ditë pune, 30 ditë i kemi në këtë rrugën të cilën e kemi bloku, 30 ditë punime në atë segment. Normalisht ka pas shumë instalime nëntoksore të cilat e kanë bloku nga dalsu pak pjesën e punimeve, për normalisht që do të jemi në afat kohor për përfundimin e punimeve në rrugën e Kibek Elmendi. Për këtë projekt janë ndarë mbi 500.000 euro. Valdreni Bishi na tregon se sa paguajnë qytetarët për të kryer nevojat fiziologjike në WC-t publike në kryeqytet. Asnjëra nga lokalet e bizneseve të ndryshme të cilat gjenden në qendrën tregtare Pallati Rinis nuk kanë tualete brenda. Punojësit, por edhe klientët nevojat fiziologjike mund t'i kryej në këtë WC publike e cila gjendet brenda qendrës. 30 cent kushton kryerja këtyre nevojave për frekuentuesit e pallatit. Kjo pagesë po i duket e arsyeshme disa prej qytetarëve, me që po e vlerësojnë të pastër tualetin. Pastërtia është shumë e mirë, kujdesja është shumë e mirë, s'po di që të tërë që më thamë. E shmimi, sa me nga që është rarë këtë 30 cent? Shumë rarë. Se kjo veti mirë mbonë vetë krejtë. Ka të tjerë që mendojnë të kontrëtë. Pa, një pjesë e madhe jënë të pastra, për jo të gjithë. Ja, në këtë këtu këhyna, me një aty nuk ishte mërësi të shpërlahet, fijoni toaletit. Ani se nuk deshi të flasë para kamerës, punëtori që përkujdeset për to, tashe dy dekada, është një prishtinas, që si pas menagjerit të këti palati, Daud Trejqa, nuk ka paguar as një herë qera. Kjo me të vetë minarsyje për t'ja kryuar ati një vend të punës, me kosht që gjdo punëtori lokaleve të këtushëm, të mos ketë nevoj të paguaj.
pamarsisht rritjes së çmimit të detergjentëve në vend, çmimi për shfrytëzimin e këtyre tualeteve nuk pritet të ndryshojë. Madje sipas minimumit të tyre, ky çmim është saktuar tash 2 dekada. Shfrytëzimi i tualeteve me pagesë nuk bëhet vetëm në këtë pjesë të kryeqytetit. Bile, për 20 cent më shtrejt, është urinosh në stacionin qendror të autobusëve në Prishtinë. Këto që nga qershori nga 30 cent, pagesa u bë 5 vjet. Paj, në këtë moment në shta mund të logaritje si shtrejt, për nuk o shtrejt, se atë duhet më imbajt, duhet të jeti pasër, e kështu është puna. Ndërsa më së liri paguan qytetarët tek në kalimin e pejton. Aty, pas që disa mund të hynë edhe pa pagesë, ata që vendosin të krye nevojat fiziologjike këto, duhet të bëjnë për vetëm 20 cent. Pse ende nuk janë ndërtuar WC-t publike në kryeqytet? Në fillimisht, pa të nisur të ndërtohen në lagje në fakt në qendër të kryeqytetit në sheshin e ditë Durham, por banorët kundërshtuan dhe që atëherë më asnjë WC publike ku qytetarët mund të shfrytëzojnë falas nuk është ndërtuar. Gjatë gjithë sheshit Zahir Pajaziti nuk ka tualete publike. Qytetarët që kalojnë këndej s'mund t'i kryen nevojat fiziologjike tjetër ko, pos në kafene që gjendë në shesh ose dhe në hyrje të banesave. Pronarët e kafeneve prapa kamerave konfirmuan se ka shumë raste, kur qytetarët hynë në lokalet e tyre, me të vetmin arsye shfrytëzimin e tualeteve. Krahas kësaj pjese të kryeqytetit, mungesa e hapësirave për kryerjen e nevojave fiziologjike, kanë edhe lagje tjera të kryeqytetit. Tu nuk ka toalete publike, që për mu nuk është në regull, duhet me pas gjithë qysh, e pastaj mi mirë mbajt, por me pas gjithë qysh. Dërsa, vetëm në Ulpian, gjendët një kabinë e tilë, por që s'ka për kujdesje. Unë e besoj tash kë që ka me bo, se po, shumë fjallë të mira po folim për ta, edhe bashkë, unë e bashkë përshpresoj që ka me përparu diqka. E në komunë thonë se projekti final për një kryeqytet me WC publike do të bëhet brenda muajit, e do të del në dëgjim publik për të marrë edhe rekomandimet të qytetarve që me pas të evidentohen paknaqësitë. Madje, për bërjen e tyre është ndarë edhe buxheti për vitin 2023. Është me të vërtetë pa kuptim që deri më tani si kryeqytet nuk kemi toalete publike, andaj edhe duke u nis prej prioritetit, po në të njëjtën kohë edhe për prej premtimit të kryetarit Rama, e kemi trajtuar me seriozitet edhe një prej prioriteteve tona. Andaj shumë shpejt besoj që projekti do të del, do të bëhet publik. Kësi fjale premtime, një qytetar thotë se i ndëgjoj për 20 vjet me radhë. Unë e kom jetuar në Suedi 30 vjet. Me krahasue shtetet e perëndimit me qytetin ton, është katastrofë e katastrofa vi katastrofat. Për këtë lami, prej mas luftës, që gjithë ata që kanë apliku, kanë konkuru për kryetar komunë, kanë premtu që dhe zgjidhën këtë problem, e nuk e zgjidhën asë njëni. Me gjithat, Ilirik Musliu, drejtori shërbime publike, bën me dije se në projektin që është gati të finalizohet, kanë caktuar edhe disa prej lokacioneve ku kabinat e nevojshme do të vendosen. Lokacionet janë të ndryshme, pra kemi disa lokacione, realisht janë vendosë disa kritere, pra grupi punusi ka vendosë disa kritere, cilat pra në bazë të kritereve janë përzgjedh edhe lokacionet. Lokacionet janë aty ku ka më tepër frekuentim, mirë po përveç frekuentimeve që përfolim zonat, si që janë pra pjesa e sheshëve e tjera, janë edhe zonat e parqeve, pra edhe ato janë marë parasysh. Si pas Musliut, sfide madhe, pasi që këto të janë gati për shfrytëzim, është mirëmbajtja e tyre. Aspekt kë që ende nuk është vendosur se si do të menaxhohet. Të nderuar miq, sot në studio kam të ftuar Besim Krasniqin, i cili është antar i Këshillit të Banorëve të lagjes Kalabria në kryeqytet. Me të do të flasim për planin rregullues të kësaj lagjeje. Në fakt banorët kanë kërkuar që të rritet koeficienti i ndërtimit në këtë lagje. Kryetari i Komunës së Prishtinës, zotëri Përparim Rama, u ka premtuar se aq do jetë sa kërkojnë banorët, mirë po
ende asgjë nuk është bërë. Në fakt, cila është situata, zotri Krasniqi? Çfarë ka ndryshuar ndonjë gjë? Ka nisur punime? Çfarë po ndodh realisht? Po, e sakt, kryetari faktikisht edhe asambleja e komunës e ka shfuqizu planin që është miratu tash një vit, dikon, në tetor të vitit kalum, edhe ai plan i ka plëcu kërkesat e banorve të Kalabrisë. Dhe cilat kanë qenë kërkesat e banorve? Kërkesat, ky plani që ato venet ku ndërtohet është kanën, është bo tamon ku është e kapshme për banort, edhe koeficienti 2.4 është që ka plëcu atë minimumin e kërkesës banorve, po në mars të vitit 2022 është shfuqizuaj plan, edhe tash kryetari ka dalë me premtim që derin shtator ka me kry, faktikisht në tetor kena me mujt me bo, me apliku për leje, po tash endës nuk ka kur gjë. Kena shpresojmë që kem javën tjetër një takim me kryetarin, si këshill e kena marrë, jina mbledhë në natën e mramshme, kena bisedu edhe kena lanë që më taku me kryetarin edhe me grupin punus. Që ka thanën, kryetari ka thanën që Lagja Kalabria ka me pas e ka një përparësi që grupin punus e kumë bë prej drejtarve, jo prej nivelit ma tullt, po grupi punus është prej drejtarve edhe ka me kanën intensiteti punës, ka me kanë një shtumë që me mri një afat edhe me afat punën edhe na me më datë knaqën me jo të pa knaqën me shfuqizim tani me plan të ri që... Që tashë sa ko nuk keni mujt me ndërtu? Prej, faktikisht prej pas luftës, Kalabria u kone elane mrapa me shumë senem. Me rrugë, me kolektor, me lumin që së mlu, me erna, me rrugë ngushta, me ndryqim pak, me shumë sene tash, me himin në mru krejt janë shumë. Faktikisht edhe në fushat kryetare e ka po që Kalabria është vequ shumë për lagjev tjera. Na e kemë rrugën Jusuf Gërvala që është katër shiritëshe, me mbrojtëse, do në nënkallime janë që si plëcojnë kushtet të aman, si në nënkallime mirë fillë që mu mirë mbajtë mirë. Ato e në sene që faktikisht e dojnë Lagjen Kalabria pak si mazdore në atë kuptimin. Qëfar keni marë premtim nga Komuna e Prishtinës për kolektorin? Tash e duket dhët vite nuk është ndërtuar. Po, këtë vit si duket ka më regulu, këtë vit edhe vitin tjetër, se zbesaj që mujnë me kry, po kras kolektorit ka më regulu edhe plani urbanistik, shpresojmë që ka më regulu. Qëfar, kërë keni pas takim gjatë verës me kryetarin e komunës Zotrin Rama, me drejtorin e urbanizmit Zotrin Sadikut, planifikimi zhvillim morzonit Sulejmani, qëfar u kanë thënë ata? Derin shtator, ka më kry. Plani edhe keni, na i kanë dëgju kërkesa tona, se na më ledhë të shkolla 7 marci që është shkolla në Mshirë, edhe aty ka pas shumë banor, edhe publikisht kanë thonën që kena me regullu derin shtator këtë punë. Na i së sharo mirë kërkesat, se keni kërkuar dhe qëfar u ka premtuar Zotri Rama, ose Zotri Sadiku, qëfar u ka thënë, ju keni kërkuar që të ketë në plan regulluas, pra përfshirë në rrugët, shkollat, e këto pas taj pritet, ndoshta nuk e dinë se do të mund bëtë, por është pak problematike, deri sa të krijohet harta zonale e kryet qytetit, e cila nuk është bërende. Qëfar u kanë premtuar ata? Kështë, na i në kanë të pak naqën që është shfuqizu... Apo e keni pas veç për qështin e koeficientve? Po, tash ka kërkesa se banorët kanë lumin nga atë, ka pas kërkesa të ndryshme, se tash une aty në mledhe ka pas kërkes për një rrugë, së shtru me kocë, ka njës, s'ka pas ndryqim, tash ato evidenca
edhe premtimet jenë kanën që kanë më regulu krejt. Shfuqizimi që është bo, ka, o, është bo që nuk, nuk është bo plani mirë dhe faktikisht kë ka, nuk ka me ullë koeficientin, po veç ka me regulu që me pas rrugë matë mira, apsira gjelbërta ma shumë, edhe... Pse ju nuk pajtuoni që të ketë gjelbërim ma shumë me koeficientin ndërtimit të jetë më pak? Jo. Sepse ashtë sa di, kryetari Rama ju ka premtuar që ndërtesat mund të jenë më të larta, po. Ka të më shumë, e hapsira gjelbruese më shumë. Si e më kondër asoj, veç let hynë fuqi, ajo që ka thonë, nuk jem kondër. Edhe zbesoj që është në i kush kondër, eventuar është në i kush. Që gjithë jeni pajtuar që ndërtesat jenë më të larta? Po, ma mirë është ajo se hapsira është me modhe, gjelbrim ma shumë, rrugë ma gjona, parking ma shumë, normal që është ma mirë. Unë e menoj që venet ku ka shpi, aty do të koeficienti me shku ma lartë, se interesat e banorëve për me lëshu shpinë me hindërtim, se faktikisht ajo ndërtim i lartë, ajo pjesë, interesat e banorëve me lëshu shpinë edhe me hindërtim është shumë i vogël. Unë jam shumë skeptik që edhe 2.4 shi ku ka shpi ka me funksionu, zbesoj që ka me funksionu, po ajo metet të shijet. Po, se për sa me funksionu? Që, se për shembull ka raste ka njëri 1 orë e gjys, 2 orë, ka shpinë 200 metra katror, edhe ai i mshan digitronit. Ja, a ma vlen, as ma vlen, për shembull, ajde krejt është punë interesi. Edhe nëse s'ka koeficient në altë, ndërtuesi nuk e vlen me hinë kontrata me shpia, se nuk mundet mi plëcu kërkesat, nuk mundet mi ju jep metra ma shumë se që e kanë me shpi. Do me thonë, gjithë shka është të metrat? Nuk ka gjithë shka të metrat, është gjithë shka është, onë tash nuk muj me kufizu, keni... po nuk, njerës kanë kërkesa ndryshme, onë s'muj me thonë gjithë shka të metrat. Unë e për veti, për shumë, kam hapsirë, pa që s'ka asë shpia, kam tokë që s'ka asë shpia, unë nuk shqyte me, unë shqyte me pas kvalitet, po. Për ndërtim e ke vendosur. Po, normal. Po, nuk jëm kunder unë me toka jam e gjelbrim, po ajo që shka thonë kryetari, ka me kanë token edhe mu shrydzu tjetër këndërtim. Ajo nuk ka të bëj, unë s'ma me rmenja që këndërshtan dikush, nëse i jepet mundësia me ndërtu edhe tjetër kun, edhe me metë hapsira gjelbërta. Zbesaj që këndër shtanë dikush. Për shpia është që këmë menimi jam që ka me posë në i farë problemi, po metët shijet. Tash, unë s'po mëj me para gjithë. Se me ashtë sa për duke, do të zgjasi kjo pun. Nëse ata kanë punu, besaj që s'ka me zgjata e pun. Ma mërmenja që veç ata do të me ditë që kjo pun është dash me marë pun tash. Atëherë, a keni kërku përsëri që takoni me kryetarin e komunës të Prishtinës për të parë se çfarë po ndodh ose nëse është në plan të bëhet diçka ose a keni marrë përgjigje nga komuna? Na i kena dhënë hapësirën tonë se u kanë deri sot është dita fundit e shtatorit. Edhe bile edhe ne kam pasur edhe kontaktet numrave, nuk i kam thirrë kërkon deri që dy ditë. E nëse nuk bëhet asgjë deri në mes tetor, fund tetorit ose deri në janar? Po do të na me bo kërkes mu taku, na faktikisht si banor, nëse s'kem, unë e menoj që nëse një vegël, një metod nuk kryn pun, na nuk do të me përdojt një të në metod. Dhe me thonë, është shumë naive nëse përdojt gjithë një të metod për me kry e skalzën rezultat. Na dojmë këto puna, këto punë më regullu me muhabete, me mirë kuptim, faktikisht e këna pas mirë kuptimin, unë s'moj me thonë që si ka mojtë fjallën, nështë veç është në përfundim, nuk do me thonë tash më kap na 37-ori u kryu, smirë me vesh, shkojmë gjikata, jo, na do të, po, normal që njerëz ka, qëre, me planin e kalumë, që u hinë në liber zyrtare, njerëz ka që kanë hinë kontrata. Unë e faktikisht veç s'kom arrit ujdi me njerës, e edhe në kom ujtë me hinë kontratë me njerës. Edhe tani mund këshin e cafatet,
Se s'ka faja i që shfuqizohet plani. E ka njerës ju kanë bo kontrata, kanë thonë, ta shone si kam ato kontrata ndorë. Po vetë fakti që unë e ku mujtë me hi, shumë ka lajnë kontrat me dikon, unë bon me besu që kanë hinë kontrata. Edhe kur hinë kontrata, ty qëtynë presioni investitorit, qëtynë nështë edhe me shku në gjykatë. Po ato janë individuale, nuk muj me thonën, është menimi këshillit banorve, që me hinë me shku për mes gjykata me regullu këto punë. Besoj që kjo pun ka me përfundu me mirë kuptim sene që jëndan fjallit mdoja publike që ka mu kry kjo pun në njërën matë mirë mëndshme, edhe ma mirë se që u kanën. Zotri Krasniqin, do të presit se qëfar do ndodhi dhe pa tjetër që do të vime dhe të raportojme. Faleminderit shumë. Faleminderit e juve. Miqtë të dashur, unë juftoj të ndisht një rubrikën Eci në për Prishtinë. Nga 5 e deri me 25 tetor është koha kur zakonshëm, zakonisht bujqet fillojnë të mbjellin grurin. Në fakt, kjo është tema të cilën nesë do të trajtojmë këtu në rubrikën Eci në për Prishtinë. Jemi në fshatin Leban dhe këtu prapa meja është kjo ora të cilën e ka mbjell me grur njëri nga bujqit e këti fshati. Ne pyetëm atë se a i kushtuan shtrejnë produktet e të ti, dhe të të shtë plehu e të tjerat për mbjellin e grurit, a i në tha që janë shumë fishuar, janë shumë shtrejtuar, përshkak të ndoshtat, përshkak të luftës në Ukrajin dhe përshkak që gjitha produktet janë import nga shtetet tjera. Në fakt, ata po kërkojnë që të shtyhet afati për mbjelljen e grurit dhe për dhënien e subvencioneve nga ana e komunës së Prishtinës, meqense sipas tyre koha nuk ju ka konvenuar dhe koha nuk ka qenë e përshtatshme që të gjithë bujqit e komunës së Prishtinës të nisin me mbjelljen e grurit. Disa prej tyre thonë se ende nuk e kanë larguar misrin nga arat që më pas ta mundsojnë edhe të mbjellin grur. €35 kanë kushtuar 100 kg farë e grurit për të mbjell në ara. Ndërsa, kjo në fakt, kjo qmim ka qenë vitin e kaluar, ndërsa tani ka rritur deri në €65 për 100 kg grur. Bujqit po ankohen se kjo qmim është shumë i shtrejnë dhe shpresat i kanë tek Komuna e Prishtinës dhe Ministria e Bujqësisë se do t'i subvencionoj apo do t'u dali pak në ndihmë. Nga €10 sa kushton të thesi me ple vitin e kaluar, tani është €25. Edhe këtu, bujqit po ankohen se në fakt edhe kjo qmim është shumë i shtrejnë për t'i përbaluar ata. Dhe në fund, nëse mbjellin 1 hektar me grur, po nëse mbledhin gjitha këto shpenzimet, pastaj edhe litri naftës i cili është drejtuar e të tjera, ati bje diri diku diri në €700 shpenzim për mbjellin e 1 hektari me grur. Këtë vetë ne kemi planifikuar të subvencionojmë bujqit me pagesa direkte për mbjelljet vjeshtore, konkretisht për grurin, për shkak edhe të situatës në të cilën po gjindemi si shtetë, për shkak të ngritjes së çmimeve, edhe për shkak se tani më gruri apo mjelli po konsiderohet si produkt strategjik dhe duhet ta shtojmë. Kemi vendosur që këtë vetë i mbështesim bujqit me pagesa direkte, që të paktën të t'i afrojmë kostët e të mbjellurave për këtë vit, që t'i mbulojmë ato. Subvencionimi do të bëhet me pagesë direkte, pra nga 5 hektari deri në 2 hektarë. Ideja për 5 hektari deri në 2 hektarë ka orë që të kenë mundësi të gjitha familje tona që jetojnë në zonat rurale, që ata që i kam 5 hektari të paktën për nevojat e tyre ta kenë grurin e mbjellur dhe vitin ashëm të mos kenë krizë për mjell dhe për grur. Si pas të dhënave që i kemi ne, afërsisht kostoja për këtë vit për mbjellje gruri është €500 deri në €600.
dhe ne mendojmë që do t'i afrohemi asoj shumit që do t'i subvencionojmë për hektar. Pra ideja është që t'i afrohemi komplet kostës për mbjellje, mirë po edhe nëse nuk është e mundur komplet kostoja, të paktën deri në 80% ta mbulojmë atë. Fillimisht janë dorë 250.000 euro për këtë vit, po nëse shihet që nevoja do të jenë më të mëdha, do të bëjmë edhe një zgjidhje tjetër. Po ideja e shpërndarjes së pagesave direkte apo subvencioneve me pagesa direkte është që të përfundoj përkatësisht në fund të nëntorit apo në fillim të dhjetorit në këtë vit kalendarik. Të nderuar mesh të emisionit ju flet Prishtina, kaç kishim përgatitur edhe për këtë edicion. Mos harroni se neve mund të na gjeni në YouTube duke kërkuar ju flet Prishtina. Me këtë emër na gjeni edhe në Facebook, si dhe në portalin klankosova.tv. Miru pafshim deri të shtunën e ardhshme.